jemi shumë të lumtur si jemi në Pej. Unë urej kryetarin e komunës për një bashkëpunim jashtëzakonshëm. Shpresoj se shumë shpejt do të bëhet edhe binjakzimi nërmet Pejës e Ulqinit. Shofim se ka funksionu shumë mirë IPA me guci dhe me berane. Vazhdo ma gjatë, vetë mund të thamë një knajsi e veçantë për ne, për mu, për Ministrin e Ekonomisë dhe Turizmit, si në sato dhe ju uroj çdo sukses në çdo lami dhe ju mirëpresim në Maltëzi.